Marrim për këtë moment zarfin Faleminderit. dhe të shohim. Faleminderit Atëherë. shumë. Unë do të lexoj idollin mashkull. Tere dashur. Idolli mashkull. I votuar në internet në këtë top listë është Shpat Kasapi. Ftojmë në skenë Shpat Kasapin për ta marrë edhe këtë shpërblim. Shpatin e ftojmë në skenë. Presim Shpat Shpatin Kasapi. derisa të paraqitet në skenë. Ta gëzosh. Pop videoklipi më i mirë. Atëherë të nominuar janë, po i shohim. Kjo e fundit është diçka më e vështirë apo më duket. Toni, unë e kam duar, ju s'e keni zbulu hala se kush. Mirë mbaje në duar. Okej. Ndoshta edhe nuk është edhe aq lehtë, është reagimi. A me majta? Është reagimi i publikut për gjitha këngët. Le të vjen Shpati të ta merr çmimin që të ndasht. Po pëlqen. Hajde Shpati. Urime, urime, urime. Shpati urime. Faleminderit shumë. Edhe unë kisha për të thënë diçka. Po. Kjo mund të them se s'është meritë e imja, mund të të them si Adelina, kjo është meritë e bashkëpunëtorëve të mi, Award Entertainment, regjisori Blazhe Dulev dhe meritë e nënës e cila më ka përkrahur ndash nga ana morale, financiare dhe të gjitha aspektet. Ju përshëndes të gjithëve dhe suksese të mëtutjeshme, Zhurma Show. Sido që le të jetë, ju i keni përfaqësuar shumë mirë të gjithë dhe fituat. Urime Shpati. Faleminderit shumë. Çdo të mirë. Do të vazhdojmë më tutje me pop rock videoklipi më i mirë mashkull. Urdhëno Që normalisht do ta lexoj unë. Janë edhe në këtë kategori 5 të nominuar. 5 djem, mjaft simpatik. Në fakt më shumë se 5, sepse njëri është grup. Të shohim një nga një se cilët janë të nominuarit në këtë kategori. Të thashë janë djem shumë të bukur që të gjithë në këtë kategori, po të shohim kush ka kënduar më mirë ose kush ka bërë videoklipin më të mirë në kategorinë Pop and Rock për meshkuj. Faraoni G dhe Albina Jakupi. Dhe është Shpat Kasapi. Me vetes nuk ia fali. Le të kesh Shpati ti me përkrahjen e Afërditës këtu. Urime! Urime. Pikë së pari falenderoj Zotin që më ka dhënë pamjen, zërin e gjitha kompetencat tjera. Faleminderit. Bravo, bravo, bravo. Edhe i falenderoj edhe këto dy prezantues që i kemi sonte shumë të bukur. Albinën, Faraonin edhe gjithë juve që jeni sonte yje. Shive ma do të A kishte ne, jo me ne. Shpati, Shpati çka u bo me neve? Ne na Faleminderit falenderoj shumë. kështu, këto dy të bukurit ishim neve domethënë. Shpat Kasapi miqtë e mi Shpati të dashur. faleminderit. Urime për çmimin. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Wow, hajde, hajde, uh, sello njerë, sello. Ah, Lutem. Hajde. Se, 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 se. Ku është Afërdita, ma së pari? Në Amerikë ka shku. S'ka ardhur. Cul Valentina përndryshe Lili, mikesha jon. Shpat shumë bukur po duke. Faleminderit edhe ty. faleminderit. Je i nominum sonte, a mendon që ke me fitu diçka? Po shpresojmë. Po shpresojmë, a? A je sigur? Po sigurt. Okej, shpresoj edhe. Vete. Shpresoj edhe unë. Valentina Dedvukaj nga Amerika ka ardhur special për Zhurma Show, po dukesh fenomenal, fantastike, glamorous, just glamorous. Thank you, Dona. Mirëmbrëma gjithëve. O, shpresoj që t'ja kaloni sa më bukur. Të gjithë kolegëve të mi ju uroj suksese dhe vetëm suksese. Vazhdojmë me nominimet për Best Male. Best Male. Best Male shkon për Shpat Kasapin. Okej, u bëm u bëm tre çuna simpatika i the. Faleminderit shumë Ermal një herë urime për çmimin Mister Albania, vërtet e meriton. Faleminderit shumë publik e dashur. Faleminderit Ziko TV që na ke mbledh sonte gjithë kolegët, artistët, e gjithë. Faleminderit e shpotitësit. Faleminderit shumë. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Faleminderit gjithëve, uroj të të kënaqeni sot të gjithë. Faleminderit dhe juve. Wow, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Po dukeni shumë bukur. Gjithnjë jam mësuar që Shpatin e zhurmës ta marr në intervistë vetëm, ndërsa sot është me Afërditën, dukeni për mrekulli që dytë, ju përgëzoj. Së pari po fillojmë me Afërditën, kush është përkujdesur për dukjen dhe si po ndihesh sot? Po jam shumë mirë, është hera e parë që jam në këtë spektakël kaq të bukur. Ë duhet ta falenderoj dizajneren time për fustanin, Vjosa Pashtica, Sofën për grimin edhe të tjerë. Ndërsa për Shpatin kush është përkujdesur? O, për mua është përkujdes Afërdita. Atëherë ja pasni arrit qëllimin që dytë, po dukeni shumë bukur dhe po ju them edhe një sekret të vogël. Sonte shkëlqyet shumë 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 në këtë tapet dhe i dhatë edhe një bukuri shumë më të madhe. Uroj që të kaloni si Edhe ne urojmë të jetë Zhurma Show sot një eveniment i veçantë. Kemi edhe një çmim tjetër më duket për dhënë sonte? Çifti më i mirë. Atë ta marrin vetë kam përshtypjen. Atëherë, na erdhi keq që s'e morëm vetë, në mënyrë unanime që ka vendosur që çmimi më i mirë, domethënë për më të mirët i shkon Afërditës dhe Shpatit. E po, ta kesh emrin Afërdita dhe të mos marrësh, të jesh ikonë e bukurisë dhe të mos marrësh çmim, nuk ka kuptim. Na e ke zbardh faqen. Mirëmbrama, ladies first, po flas unë e para. Faleminderit shumë, ndihem shumë e emocionuar që jam këtu, është hera e parë. Falenderoj shumë shumë Zikon për një natë kaq të bukur. Falenderoj Vjollca Llapashticën për një fustan kaq të bukur. Edhe unë edhe unë dua t'i përshëndes dhe t'i falenderoj Play for Win. Edhe gjithë juve këtu. Mua. Unë e falenderoj Afërditën. Thank you. Faleminderit.